Përgojimi dhe shpifja. Vëllezër dhe motra, gjendja e muslimanëve sot është më shumë se shqetësuese. Secili prej nesh është i obliguar të analizojë gjendjen tonë dhe të përpiqet të gjejë shkaqet e kësaj gjendjeje, në mënyrë që të bëjmë një plan të përshtatshëm për evitimin e saj. Nëse këtë analizë e bëjmë përmes prizmit të Kuranit, do të gjejmë përgjigje të qarta. Shumica e problemeve tona aktuale janë shkaktuar nga 1. Largimi nga Allahu dhe udhëzimi i tij. 2. Injorimi i namazit. 3. Qëndrimi jo korrekt ndaj prindërve dhe të moshuarve. 4. Mos shoqërimi me Kuranin. 5. Konsistenca në mëkate. 6. Mos praktikimi i mbrojtjes me lutjet e mëngjesit dhe mbrëmjes. Sot muslimanët janë larguar plotësisht nga Allahu i plotfuqishëm, dhe ky është shkaku kryesor i të gjitha problemeve të tjera. Thjesht, njeriu sa më larg që është nga Allahu, është më afër iblisit. Është i ekspozuar nga intrigave të lloj-llojshme të cilat iblisi ia shpalos nëpërmjet mediave, telefonave, rrjetit mjedisor. Nga ky problem rrjedhin të gjitha të tjerat, sepse kriza e besimit, imanit, është kriza e të gjitha krizave. Në iman bazohet morali, dhe nëse nuk ka moral, atëherë ndodh anarkia dhe përhapen të gjitha format e sjelljeve të papërgjegjshme, padrejtësia, korrupsioni, rishfeti, krimi, zinaja, prostitucioni, prishja e marrëdhënieve ndërnjerëzore, përgojimi, shpifjet, grindjet. Neglizhimi i namazit është një nga treguesit e dobësimit të besimit. Është vërtet e pikëllueshme kur dihet me siguri se sot as 10% të muslimanëve të popullit ton nuk i falin rregullisht namazet ditore. Pastaj mos respektimi i autoriteteve udhëheqësve, sidomos i prindërve të tyre, e pastaj të personave të tjerë më të vjetër dhe në fund, mos respektimi i asnjë autoriteti në shoqërinë tonë. Kurse një popull pa udhëheqës, autoritet, është popull pa kokë. Neglizhimi i Kuranit është karakteristika kryesore e muslimanëve të sotëm. Kurani është udhëzimi i Allahut për njerëzit. E vetmja mënyrë saktë e organizimit të jetës në këtë botë është receta kuranore. Derisa të arrijmë standardin e vendosur nga pejgamberi alayhis salam, ne nuk do të arrijmë të tejkalojmë problemet e theksuara, që është leximi nga një xhuz, 20 faqe të Kuranit në ditë. Mëkatet sot janë familiarizuar aq shumë tek muslimanët, saqë është shumë e vështirë që dikujt të rriqet vëmendja ndaj tyre. Muslimanët sot janë zhytur plotësisht në mëkate, janë bërë të varur nga mëkatimi dhe nuk janë as pak të vetëdijshëm për pasojat e dëmshme të mëkatimit. Kurani na mëson se të gjithë popujt e mëparshëm, pa përjashtim, janë shkatëruar për shkak të mëkateve që kanë bërë. Ka pasur popuj dhe qytetrime më të zhvilluara dhe më të fortë se ne sot, por për shkak të largimit nga Allahu dhe kryerjes së mëkateve, janë shkatëruar plotësisht. Do të citojmë vetëm një shembull, përgojimi dhe shpifja, të cilat tek populli ynë aq shumë janë përhapur, saqë pothuajse është e pabesueshme. Kjo ka shkaktuar përçarjen mesin tonë. Janë një ngjarje nga historia e cila, në mënyrë figurative, e shpjegon rrezikun e përgojimit dhe shpifjes. Në kohën e Malik bin Enesit, themeluesit të Methebit Maliki, në Medinë kishte ndodhur një ngjarje e çuditshme, pas së cilës ka dalë thënia e famshme: askush nuk ka të drejtë të nxjerrë fetva derisa Maliku është në Medinë. Atëherë në Medinë kishte emigruar një banore e shquar e Medinës, të cilën familja e saj e kishte sjellë në Gusulhane, në mënyrë që Gasalka, gruaja që i lan xhenazet, ta lajë dhe t'ia përgatis xhenazen. Kur ajo e pa të vdekurën dhe i njohur me atë rast, me një dozë të cinizmit deklaroi: "Shiko se ku ke ra, a ke ditur të kapesh me të gjithë." Kur i tha ajo këto fjalë, Allahu bëri që dora e saj të ngurtësohet dhe të ngjitet në trupin e të vdekurës. Ajo përpoq të shpëtoi prej saj për pa dobi. Të afërmit ndjen se diçka po ndodhte, andaj e dërguan një grua që të hyjë në Gusulhane dhe të kontrolloj pse Gasalka po vonohet kaq shumë. Kur hyri ajo pa se çfarë kishte ndodhur brenda. Menjëherë doli shumë e shqetësuar dhe informoi të afërmit për atë që kishte ndodhur. Atëherë i thirrën disa dietarë që të konsultohen me ta se çfarë të bëjnë. Disa prej tyre thanë se duhet pritet një pjesë të trupit të ndjerës, sepse e drejta e të gjallit është më e fortë se e drejta e të vdekurit. Grupi i dytë thanë të kundërtën, se duhet të pritet një pjesë e dorës së Gasalkës, sepse e drejta e të vdekurit është më e fortë se e drejta e të gjallit. Grupi i tretë thanë se nuk e din se çfarë duhet të bëjnë, sepse argumentet e sheriatit janë të qarta se të drejtat e të vdekurit dhe të gjallit janë plotësisht të barabarta. Atëherë dikush nga të pranishmit sugjeroi që të ftohet Imam Maliku, sepse ai është më i dituri dhe më i devotshëm i Medinës, që ai ta zgjidhë këtë çështje.
Dhe ashtu kishte ndodhur. Ata e kishin ftuar Imam Malikun, i cili kishte ardhur dhe kur kishte dëgjuar se çfarë kishte ndodhur, ishte ndalur para derës së Gusulhanës dhe e kishte pyetur Gasalkën se çfarë të keqe kishte thënë në lidhje me të vdekurën, që Allahu kështu pa e dënonte. Ajo e kishte pranuar se i kishte bërë shpifje asaj për prostitucion. Ai atëherë kishte urdhëruar që 2 gratë i marrin kamxhikët, të hyjnë në Gusulhane dhe të veprojnë në përputhje me dispozitën që Allahu i plotfuqishëm e ka përshkruar në Kur'an duke thënë: edhe ata të cilët të bëjnë shpifje për gratë ndershme për kurvëri e nuk sjellin 4 dëshmitar, rrihni ata me nga 80 goditje dhe mos pranoni më kurrë dëshminë e tyre. Këta janë njerëz të pabesueshëm. Surja Nur 4. Kjo është e vetmja zgjidhje për këtë rast. Ato hynë dhe secila prej tyre e goditi Gasalkën me kamxhik nga 40 herë. Kur ajo e dyta e goditi për herë të fundit, Allahu i plotfuqishëm bëri që në atë moment dora e Gasalkës të ndahet nga trupi i vdekurës dhe kështu të zgjidhet ai rast. Atëherë ishte thënë: askush nuk ka të drejtë të nxjerrë fetva derisa Maliku është në Medinë. Kjo ngjarje e vërtetë në mënyrë ilustrative flet për pasojat e rrezikshme të përgojimit dhe shpifjes. Sot muslimanët masivisht e përgojojnë dhe shpifin njëri tjetrin dhe as pak nuk i shohin pasojat e veprimeve të tyre. Mirë, po të gjithë pyesim se e kemi këtë gjendje. Pse ne jemi kështu kaq të ndarë? Pse muslimanët nuk e respektojnë njëri tjetrin? Dhikri i mëngjesit dhe i mbrëmjes, të cilin pejgamberi alayhis salam e ka praktikuar rregullisht, është suneti neglizhuar tërësisht, ndërsa ai paraqet mbrojtje të pazvendësueshme nga ndikimi i shejtanëve dhe xhinëve. Prandaj vëllezër dhe motra, përgatitemi seriozisht për të përballur me këtë sfidë kaq të madhe, e të shpëtojmë nga mëkati i përgojimit dhe shpifjes. Zërat e tillë le t'i fshijmë nga adresat tona, e jo të kënaqemi duke i lexuar dhe duke u apërcjell të tjerëve. I lutemi Allahut plotfuqishëm që të na dhurojë mëshirën dhe udhëzimin e tij dhe të na bëjë më të mirë. Amin.